Mirëmëngjes, kthehemi në BioMTV drejt për së drejti së bashku me Studio Live. Jemi sërish në këndin e intervistës, këtë herë për të sjell një analizë mbi zhvillimet aktuale në vend, jo vetëm në sferën politike, por mbi gjithçka ndodh dhe kam kënaqësinë të kem këtë pasdite në studio zotin Ben Andoni, analist i mirë njohur i vendit tonë. Mirëserdë zotin Andoni. Mirësevgjë. Ju kemi në studio. Fillimisht me zhvillimin më të fundit, i cili lidhet me një furtun e cila është realizuar në kuadrë të një reforme. Në fakt, në policinë e shtetit i ka paraprirë shtatorit kryeministri Edi Rama dhe ka kërkuar që për hirtë ngjarjeve të fundit të kemi të tjerë emra drejtuesisht në për drejturinë vendore të policisë. Mendoni se do të sjellë një ndryshim për mirë kjo lloj lëvizje që është bërë sot? Në duke po, por kur e mendon thellësisht, unë besoj që jo. Besoj që jo sepse shumë e sforcuar. Shumë e sforcuar, reformat nuk bëhen me rokada emrash, bëhet me krijim fryme. Unë mendoj që policisë tonë, ka kohë që i mungon kjo frymë, jo thjesht nga përgjimet e fundit, jo të paktën nga ato që thotë kryetari i spakut, përsa i përket përfshirjes së zyrtarëve të ndryshëm të policisë, por dhe nga perceptimi direkt në publik, përsa i përket policisë, nga emrat që janë gjithmonë më shumë në kronikën e zezë të njerëzve, jo të thjesht të kupolës lartë, po të rangjeve të ulta, kuptohet që reforma nuk mund të fillojë nga emrat sipër. Të them diçka, në imazhin tuaj ju keni paraqitur ndryshimet të themi grafike që janë bërë të policisë. Kanë qenë ndryshimet më të mira që policia është bërë afër me njerëzit kur janë hequr muret. Po. Dhe kjo krijoi frymën reale që policia është e shtetit, policia është e njerëzve. Policia duhet të shërbejë njerëzve dhe të ndihmojë njerëzit. Në fakt prej kohësh perceptimi që është tek njerëzit është që policia ka ndryshuar dhe është e vërtetë që ka ndryshuar, ka shumë element pozitiv. Ka njerëz të shërbimit policor që janë shumë të sjellshëm. Por nga ana tjetër është një mas tjetër, i cila jo vetëm e bën pisë këtë imazh, por nuk ka normat më minimale të etikës. Janë të përfshirë gjithmonë më shumë në problematika. Përballja që po i bëjnë problemeve të ndryshme të vendit, reagimi është shumë i vonuar. Nga ana tjetër, dekonspirimi i shumë prej informacioneve. Të gjitha këto tregojnë që reforma nuk mund të bëhet nga sipër, sepse janë po këta emra, ne pam listën që zhvendose nga një qytet në një qytet tjetër. Këto janë thjesht rokada. Për mendimin tim, reforma duhet të krijojë një strategji më e menduar, më e thellë, dhe nga ana tjetër duhet të krijohet një frymë tek ne që policia në këtë kohë realisht duhet të jetë shumë më afër njerëzve dhe jo të shikojnë njerëzit nga sipër. Ata janë thjesht shërbëtor të njerëzve, dhe shumë siç duhet të jenë administratorët e vendit. Unë mendoj që zoti Rama te kjo ka çeduar dhe besoj edhe ju ndani këtë mendim sepse jeni në përdit me lajmin. Nguti për të bërë ndryshime, për mendimin tim është i tepruar. Është i tepruar sepse gjithmonë njerëzve duhet u lihet afati të caktuar dhe rezultatet gjithmonë maten nga objektivat. Në rast se nuk plotësohen objektivat, patjetër që një zyrtar lë detyrën dhe merr dikush tjetër që mund ta vazhdojë diçka më tepër. Në këtë sens, duke kthyer më të drejtë tek pyetja që bëni ju, reformat gjithmonë janë të mira, por reformat me ngut për të treguar njerëzve që diçka ka ndryshuar, unë besoj që jo. E qartë, po. Për ndalur pak tek mega operacioni mes Shqipërisë dhe Italisë, janë shtu quajtur shpirti. Shpirti, po. Funksionar, prokuror, i zyrtar të policisë, mendoni se po vjen është një estër peshqit e mëdhenj, ata që u deklaruan nga ana e strukturave të drejtësisë, se shumë shpejt do të kenë një përgjigje. Futen këta personat të cilët thamë? Unë besoj që do marri kohë. Tek peshqit e mëdhenj. Do marri kohë sepse jo vetëm që vendi jonë ka shumë probleme me reformën në drejtësi dhe ne duhet jemi të ndërgjeshëm. Se ndërsa po punohet me strukturat e larta të reformës në drejtësi, që gjykata kushtetuese pak nga pak po rikonfigurohet bashkë me antarët e tjerë që priten të zgjidhen. Nga ana tjetër po zbrazin gjykatat e nivelit të ulët, janë gjykatat të cilat përballen.
Në këtë rast, frika dhe vonesa ndaj vendimit për ndëshkueshmëris që spaku për ansierë si evident në shqecimet e veta, është jo vedem i përtiqëm, jo është i zakonqëm, për është tepër i thellë. Unë mendoj që ka ende shumë kohë për të shtyquajtur peshën dhej, kjo sepse duhet jetë një fryme përgjithshme, cila përmbledh që sistemi drejtësi të ketë të gjitha nivellet e ngritura dhe të ketë kompatibël me njëra tjetra. Nga në tjetër, policia është në prag reforme dhe gjithmonë këto ndryshime sjellin një inerci shumë të mëdha në polici, sepse sillen stafe të tjera, frym tjetër pune, dhe të gjitha këto vërtet mund të kenë rezultate për momentin, ato që Zoti Rama dhe të tjerët i kërkojnë si emra, por nuk sjellin ndryshime në vend. Dhe për shembull, vetëm sjellim një rast i cili nuk ka lidhje me krimin, por që ka lidhje me aksidentet në vendin tonë. Për çdo vit kene bërë reforma, neve në asistojnë të huaj, por pa çka sepse kjo është një strukturë e cila nuk ka direkt lidhje me ministrinë e rendit, po ka lidhje edhe me strukturat e tjera, unë mendoj që po thuaj se nuk bëhet asgjë, inercia e paregullësisë është shumë e madhe, dhe hidhemi prapë tek ajo që thash më përpara, mos funksionalizimi i strukturave bën që tek ne mos ta respektojnë fare rregullin në rrugë, është për të çuditur që edhe në momente aksionesh si që janë tani, nuk ka ditë që mos kapen aventurier me 180 km në orë e tjera. E kemi transmituar edhe nuk ka bërë asë një punë ndërgjësimi dhe ashtë më tepër ndërhyrja për të përëndërruar. Kjo të regon që nuk ka ndonjë respekt ndaj uniformave blu dhe nga në tjetër, të mjafton të rish në rrugët e Tiranës natë, ose për shembull në këtë të ashtëquetur në aksi ferret, që është afër Tegut, aty shikon që po thoi se nuk ndryshon asje, akoma ke aventurier që bëjnë gara, akoma ke njerës që nuk e përfilin policin, dhe prandaj... Mirë, duke unë nisë nga vetja, Zoti Andoni, për shumë, qytetari jemi dhe ne, përdullu e smjetesh jemi dhe ne, unë nuk marë parasysh që e bëjë këtë gjënë sepse është inexistente policia. Pra, është ndihet pak edhe me kulturën e personit, apo me përgjësin e gjitha. A i është një aspekt, sepse po të marim brezin e ri niset nga kjo, pa tjetër, dhe nga njërës të pa përgjëshëm, por që jemi edhe pak vetë njërës të cilët në mungon përgjëshmëria, sepse nuk e mendojmë ta fër të rezikun. Shikoni, keni të drejt deri në momentin që thoni që kemi dhe ne përgjësi, dhe është e vërtet. Çdo qytetar ka përgjësi, por neve pretendojmë që futemi në këto regjimet neoliberale të ashe, që tregu përcakton shumë zhvillime në vënd. Nga nga tjetër, është shteti i cili duhet ketë maturin e dur dhe njerëzit që drejtojnë shtetin, njerëzit të cilët ne i votojmë që dalin nga strukturat tona, ose administratën që ushqen pjesë e publikut të sjellshëm që plotësojnë detyrat, që të bëjnë punën e tyre, që të futen në këtë lloj tregu, e para në tregun ekonomik, pastaj në të gjitha fushat e tjera të vendit, ku unë besoj që ka mundësi që shteti të tregoj maturinë e vetë. Po, e drejtë. Dhe ju e shikoni shumë lehtë që unë besoj që 80% e shqiptarëve janë jashtëzakonisht të rregullt në rrugë, të respektueshëm. Unë besoj dhe përballjet sociale të shitë të shumicës shqiptarëve janë shumë më të ngritura se vitën parë, por mjaftojnë për shembull pak veprimet të masës tjetër që është e vogël dhe që ndryshon raporte, po që përçojnë tek njerëzit e tjerë një frymë jo të mirë, një frymë jo ndryshimi. E qartë, po. Ndërkohë, do doja të largoheshim nga këto pamje, sepse ka dhe zhvillime të tjera të rëndësishme, të cilat duhet i prekim, Zoti Andoni. Është gjykata kushtetuese, e cila kohët e fundit ka marrë disa vendime, do doja ndarësha fillimisht tek njëri prej tyre, si që është çështja për teatrin kombëtar. Ja ka kaluar kalimin e ndërtimit të teatrit, tashmë jo bashkis, por qeverisë apo Ministrisë së Kulturës. Si e keni parë të zhvillim ndaqë pëtej për akuzat që vinë nga opozita? Qartë, më duket se gjykata kushtetuese në këtë rast ka qenë politikisht korrekt me vendimin e saj.
por gjëja e cila la pezull është që ne nuk do e kemi më teatrin. Ne nuk do e kemi më atë hapësirë e cila lidhesh me kujtimet e një godine. Për hirë të vërtetës do t'ju them që unë personalisht më shumë se sa peshën e teatrit që ju justifikonte, ka peshë historike shumë të madhe. Aty ka qenë për herë të parë janë fillesat e Institutit Kulturës Shqiptare, ka pas formulim tjetër, po unë duhet të them në pak shumë. Aty kanë filluar për herë të parë në mënyrë të institucionalizuar studimet albanologjike për Shqipërinë. Nga ana tjetër, në këtë vend ju e dini që janë bërë disa nga gjyqjet më famkeqe. Nga ana tjetër, mos të harrojmë që ai ka shërbyer si kinema. Ka qenë Kosova, pastaj është kthyer Savoja. Dhe gjithë kjo trashëgimi nuk do jetë më. Unë mendoj për shumë, si që bëmë me stadiumin, nuk mund kishte këtë ngut nga qeveria dhe të pritesh të bëhesh diçka që të paktën të ruesh fasada dhe të bëhesh diçka për atë teatr që kishte nevojë për ndryshim, për hirë të vërtetës. Nga në tjetër, atë që thonë të dyja palët për fitore, unë mendoj që në këtë rast Alianca është pak më privilegjuar. Aliansa për mbrojtjen e teatrit. Për mbrojtjen për teatrin. E para sepse një kaos qytetare rezistoi dhe për ne është një gjë shumë e mirë sepse kjo kaos do ndihmoj edhe kauzat të tjera, pa çka sepse në shumë momente ajo pati dhe dekësime jo politike, absolutisht. Politika u përfshi dhe politika u shqet nga këto. Por gjithsesi si kaos dhe vetëm të mjafton të shikoje listat që kanë firmosur, ke njerëz të dy krave politik, dhe kjo tregon një lloj ndërgjegjësimi. Unë mendoj për shembull që Këshilli Bashkiak nuk duhet të ngutej për të dhënë atë vendim. Për sa i përket shëmbis godinës, dhe këtë duhet të zgjidhte gjykata. Megjithatë, me çfarë shikoi vendimi i saj? Në fakt, po, është marrë vetëm me pjesën e ndërtimit, nuk e ka quajtur antilegjitim, po. Vendimi i saj, domethënë, në një farë mënyrë i ka lënë të dyja palët të gëzojnë. Unë mendoj që nuk do jetë kaq i shpejtë ndërtimi i teatrit. Ju e dini shumë mirë që firma e cila do punonte kur pa kushtet në ngritje u tërhoq. Dhe radhë një nga kauzat, jo kauzat, një nga çështjet që ngrinë të Alianca. Dhe ajo që na pret në të ardhmen është që kauzuset të tilla, në mendimin tim, duhet të kenë përfshirje më të madhe, po duhet të kenë të respekt më të madhe nga institucionet. Duhet them një fakt, për para se të bëj teatri kombëtar, një djalë i ri shqiptar, në vitet 20, bëri doktoraturën në Bukuresht, akoma nuk ishin bërë godinat e ministrive, me një godin tonim për teatrin kombëtar. Ishte komplet tjetër nga godina që projektoi arkitekti italian, është nga ndërtimet futuriste, do më thënë, të asaj kohë, por kjo kishte me kanonet klasike dhe ideja e ti ishte që aty të fillon të Tirana. Kuptohet kjo sumor parasysh fare, madje të gjitha palët këta asë nuk e kanë përfshirë, por është nga të gjërat e mira që në të njëtin vënd ka pasur një loj memorie për shqiptarët që kjo zonë tishte zemra e Tiranës kulturore. Dhe që ndronë të ashtu historike, thoni ju? Dhe që ndronë të historike. Uroj që të ketë një zgjidhje të mirë për të gjithë palët dhe bitë gjitha jo që më ka shqetsuar shumë është që çështja e teatrit ka përçarë jashtëzakonisht artistët shqiptarë. Po, e vërtetë. Dhe kjo është dhimbja më e madhe. E para, ju e thatë shumë mirë pak më përpara, nga futja e politikës, e dyta nga vendimi ambik i gjykatës kushtetuese, po e treta edhe nga një lloj pavetie jo shumë të madhe për çështje të tilla. Domethënë nuk kemi hasur herë tjetër. Megjithatë unë them që ky është një lloj emancipimi për shoqërinë shqiptare. E qartë. Një tjetër vendim që ka marrë gjykata kushtetuese kohët e fundit është edhe për dërgimin si kërkesë apo opinion drejt Komisionit Venecias për çështjen e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit 2019.
Si e lexoni këtë lloj vendimi që ka marrë kjo gjykatë, zoti Andoni? Kjo është është folur jashtëzakonisht në mendimin tim gjykata jon kushtetuese, jo thjesht ka tagrin, ka asistencën, ka të gjithë informacionin e duhur që një gjë të tillë duhet ta sjellte vet. Për shkak ju e dini që ka një këshillim nga Venecia të parakohshëm, të paradokoshëm për të njëjtën situatë. Dhe nuk mund të drejtohesh përsëri për një çështje të tillë. Unë mendoj që gjykata kushtetuese duhet ta ruante këtë për kazuse të tjera shumë të vështira. Dhe për hir të vërtetës të them drejtë, megjithëse askush nga ne nuk mund të dalim mbi gjykatën kushtetuese. Ne jemi thjesht individ qytetar, por në atë respekt që ne kemi për tagrin e institucionit shqiptar, mendoja që kjo mund të zgjidhë shumë mirë, pa frikën e vendimit politik që shikoj nuk ka ikur nga kjo institucion. Megjithatë, po të kthehemi pak pas në të gjitha vendimet që janë marrë tashi. Sito që palët mund të kundërshtojnë, ka një lloj serioziteti të gjykatës tonë kushtetuese. Ne presim që të ketë zgjidhje të nyes gordiane për të gjitha çështjet, por ne kemi demokracinë të tillë, jo më kot në këto indekset. Ne jemi akoma mbas Serbisë dhe Malit si. Dhe qëndësia jonë ke demokracitë hibride përcakton edhe rezultate të tilla. Do më thënë, palët qasen nga kundërshti shumë të madhe, për shumë dhe këtë atri e keni parë që kundërshtit ishin shumë të mëdha, ishin të paqarta dhe nga palët, për shkak se shumica janë fronte që përballë, dhe nuk janë të themi grupime me platforma, me ide të qarta dhe me përcaktime juridike të sakta. Po. Me gjitha alianca të regoj një loj pjekurie duke kaluar koha, por dhe ata ju e keni parë që unë danë, do më thënë, në mënyrë jo shumë normale. Dhe të gjitha këto bashke, pyetja juaj për zgjedhjet, unë mendoj që ka qenë deformuar që në momentin që opozita nuk donte të futesh, të hynte në zgjedhje, pastaj mënyra se si u shty nga presidenti, pastaj mënyra, ne këtu kemi qenë, mënyra në tetor që pothuaj se u harruan fare zgjedhjet. Dhe për para kazuseve të tila, vetë institucionet si gjykata kushtetuese duhet kërë një tagër për respektin e Shqipërisë, në sensin që ne dim që këto lloj demokracie, këto ligje që pjellin, këtë lloj fytyre i japin vendit tonë, prandaj ne kemi përfolje vazhdimisht për sa i përket formës dhe gjitha gjërave të tjera. Dhe gjykata kushtetuese prandaj është që të ruaj respektin e vendit, duke dhënë disa vendime qofte të hidhura, për sa i përket vazhdimësisë. Por, të jemi koshient, ka kaluar pothuaj se 1/4 e mandatit të këtyre zgjedhjeve të 2019-s. Të zgjedhurve. Unë mendoj se për para ata kanë çështjet e 4 bashkive të cilat janë me kryetar gati tranzitor, që duhet t'i kalojnë. Dhe mendoj që të ruhet kjo balanca që është në kushtetut, do më thënë që zgjedhjet vendore të jenë me një diferencë nga zgjedhjet e përgjithshme, e pare që dy pushtetet të korrigjojnë njëra tjetrën, po edhe të maturohen brenda kësaj kohë. Dhe unë mendoj se kjo ka një lloj logjike ke gjykata kushtetuese, po prapë i kthehem kësaj që nuk mund të shkojmë për çdo gjë tek Venecia. Tek Komisioni Venecias, ashtu te për të marrë vendim, të japim dhe ne vendimin, kush do qofti prekur nga ky vendim, duhet të jetë joni dhe institucioneve tona. Po sa i takon pranimit kërkesës që bëri zoti Patozi dhe Murizi për heqjen e Ersit dhe hapjen e listave 100% që do të aplikohet me gjas në zgjedhjet e ardhshme, çfarë sjell ndryshe ky vendim për Shqipërinë? Besoj që sjell shumë. Besoj që sjell shumë dhe të dy si personazh janë personazhe të respektueshme në këtë moment, jo thjesht sepse të dy u tërhoqën nga të dy janë tërhequr pastaj mbas rezultateve dhe i kanë njohur rezultatet, po dhe përfaqësimin e tyre. Po dhe logjika ishte shumë e ndershme për sa i përket Hersit, sepse tek e fundit nuk llogariste realisht
forcën e elektoratit shqiptar. Nga ana tjetër, duhet jemi të ndershëm për diçka. Me ato që pa në zgjedhjet e fundit, individ, si për shembull njëri prej kandidatëve potencial të Partisë Socialiste, por fare i panjohur, me atë masë të madhe votash që mori. Për kë e keni fjalën? Është për... ky zoti Rakipi. Mm-hmm. Mendoj, po, mendoj që balanca e emrave është shumë problematike. Mm-hmm. Dhe normalisht duhet ketë një mekanizëm tjetër, që oh. për mendimin tim shkon diçka më shumë, shkon ke një vendim i të dy partive kryesore që duhet të zhbëjë 2008-ën. Po. Oh. Që këtë jetë tutje, mm-hmm. pesha e dy kryetarve duhet jetë në proporcion me fuqit dhe prurit e partive të tyre, që do të thotë një ligj i ri për partitë politike, një ligj tjetër për strukturat e brendshme dhe për një ligj për sa i përket fondimeve të partive. Po, të gjitha këto me buxhetin dhe fondet buxhetin, të gjitha këto bëjnë shumë të ndershme transparencë. Po nga ana tjetër dhe përfaqësimin e anëtarëve. Mm-hmm. Në këtë rast, në qoftë se hiqet Hersi, unë mendoj që direkt mund të ketë një çarje etike nga personazhet të tillë, të cilat mbledhin vota nga një elektorat i cili me çfarë kemi parë është problematik. Jo më kot në dokumentin ose bë e Odirit, një nga çështjet që ne po ja anashkalojmë është edukimi i votuesit shqiptar. Duket si një tokfjalësh sa them edukues, pa i në fakt është një goditje shumë e madhe transe për publikun shqiptar. Votimi familjar, mënyra se si... Dhe nuk mund të shitet vota për pak para, me të cilat ti nuk shtyn dhe një muaj, pa. Për fatin tënë të 4 viteve të ardhshme. Dhe të gjitha këto duhen futur në një matricë e cila ta respektoj vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese për heqjen e Ersit, po duhet gjithet një formulë e cila të bëj një barikat për këto personazhe, sepse tani kemi emra të mdhenj që për hir të vullneteve të Zotit Rama dhe të Zotit Basha janë lënë me janë. Për shembull, zonja Kodheli nuk mund të rinte jashtë në mendimin tim. Nga ana tjetër, Zoti Mima tek Partia Demokratike, Florian Mima nuk mund të rri jashtë parlamentit. Ai në fakt nuk u kandidua, jo se nuk u fut fare në lista, dhe kjo është çështje tjetër pastaj sepse normalisht po, është kryetari i cili shumë brapa në, po, ishte shumë brapa në listë. Dhe ju e dini që në komisionet ligjvonëse në parlament, gjithmonë partitë duhet përfaqësohen me element shumë të ngritur sepse janë ligjet të cilat përcaktojnë zhvillimet e vendit. Janë ligjet të cilat do ngelin dhe kur Basha dhe Rama mos t'i mbaj mend më askush. Po, dhe që kërkon njohës të mirë të tyre, sepse njohës të mirë. Do të votohet e ke fundit, po. Dhe ky shqetësim shumë i madh prevalon pak mbi kërkesën e Zotit Murisit dhe Zotit Patosit, që në thelb për mendimin tim është i drejtë. Çfarë ndodhi me parlament? Do kemi njerëz për shembull me vota minore, krahasim me të tjerët, po. Çfarë ndodhi me partitë e vogla? Nuk do t'i shohim në parlamentin shqiptar përpos kryetarëve. Po, kryetarëve dhe Partisë Socialdemokrate, në fakt, e cila vjen me 3 deputet. Si e mendoni zoti Andoni? Nuk arritën dot të thithni besimin e elektoratit mbase i dëmtoi pjesa për cilën u diskutua çështja e Hersit. Çfarë ndodhi me këtë? Mendoj që partitë e vogla tek ne kanë kohë që kanë rreshtur. E para që kryetarët e tyre më duket pak që përveç imazhit të tyre personal janë shumë periferik në marrëdhënien me publikun e tyre. Nga ana tjetër, paqartësia e tyre ideologjike përçohet edhe te grupimet që profesojnë. Unë e përmbajm kësaj që dhe PD-ja dhe PS-ja sot nuk profesojnë prirjet e një brezi të ri, cili është gjithmonë e më madh, është votues potencial. Po. Nga ana tjetër, këto parti, të cilat sidomos në grupimin e majt, që përbëjnë një mozaik ideologjik, nuk përfaqësojnë veçanti të tilla që të rinë të mundohen të futen po. Te këto parti.
Tashiu me të drejt mund të pyesi se Zoti Patosi dhe Zoti Patosi dhe Zonja Topalli po. Për një që të tjilë, ata sigurisht që i penalizoi e kaluara e tyre ke Partia Demokratike dhe periudha shumë pak e munguar për të të shkuar tek zgjedhësi shqiptar, sepse të shkosh ke zgjedhësi shqiptar, unë mendoj, nuk shkohet më në përmjet daljeve në televizor, shkohet edhe në përmjet traktateve, në përmjet një lloj fryme që po. Të kryosh, po edhe në përmjet ideve të reja. Mm-hmm. Po ta keni parë me kujtes, nuk ka ide të reja, qof ke PS-ja, qof ke PD-ja. Për mua ide e fundit që kanë gjerë në demokracinë shqiptare, është ideja e viteve 90 të studentëve ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Kurse tani e vetmja ideja është që të hedhim poshtë Edi Rama dhe të jemi në Europë, që është e zauruar në mendimin tim. Po. Është një brez kreti ri që ka aspirata shumë të tjera që janë barës në shumë parametra me moshatarët e tyre në vendet e perëndimit. Po s'ka mundësi të shpalosë vizionin mbase sepse këta nuk i thithin dhe nuk i japin tolerancën e pozicionit që duhet të kenë. Dyshe nga vitet më përpara, mos harroni që sot rrjetet sociale, ajo arma shumë e fortë e Barack Obamas po. Bën ndryshime. Ju dini për shembull atë që u bën me WikiLeaks-in thjesht për rrjeteve sociale dhe mediat. Unë mendoj të ashtë që rinia e ka të gjitha mundësit dhe njerës të cilët mund të kalojnë dhe të mund të anashkalojnë gjërat të vjetra të përqojnë një ide moderne. Po. Dhe rrjetet sociale të japin këtë mundësit. Por, është në fakt të paktën nga një grupim të rinj të Partisë Demokratike se do të bëjnë diçka në këtë drejtim duke parë zhvillimet, kanë thënë ata sepse mbas së është edhe herët, por për të ndalur këtu te kjo forcë politike, zoti Andoni, si e shikoni zhvillimet brenda saj? Ka një mbledhje të Këshillit Kombëtar më datën 17 korrik, është thënë që do të bëhet edhe vendimi për mbas edhe heqje në Bujar Nishanit nga kryesimi i saj. Mos ka një tentativë për hakmarrje nga ana e Kryedemokratit Basha për sulmuar rivalet e tij në procesin që morën pjesë për kryetarin e ri apo? Unë mendoj që zoti Basha e ka shumë të lehtë mbas fitores së tretë në partinë e tij që t'i anashkaloj duke i lënë në pozicione drejtuese, por që tek e fundit nuk pyete, sepse dhe këshilli ju e dini që duhet të ishte kryetari i cili t'jep të viston për t'u mbledhur këshilli. Oh. Dhe një farë mënyrë e bënte si struktur të varur nga kryetari, e cila që mund të bëjnë në një që votimet e fundit të reguan që Zoti Basha nuk e ka vetien për ndryshim thelpsor të Partisë Demokratike. Nga në tjeder, me qëfar shikohet, Zoti Basha po arrin me përvojën shumë të mirë të Zotit Berisha dhe të Zotit Rama, të shtri ndikimin e ti në çdo lloj qelizë të Partisë Demokratike. Për para datës 17 ne kemi mbledhjen e kësaj të shtune që po. Do shikojmë ndryshimet statuore dhe në ato ndryshime ne do shikojmë atë që e pret këtë parti. Ndryshimet e fundit statuore që kemi parë ishin shumë shqetësuese po. Që do më thënë kryetari në para disa vitesh, kryetari nuk jep të doreshen, ishte thjesht në karakterin e ti të japi, apo mos të japi plus gjërat e tjera. Një farë mënyrë të regojnë që në qopë se ndryshimet të tila do bëhen thjesht që Zoti Basha të kapi të gjithë Partinë Demokratike në çdo qeliz, unë mendoj se dhe kë grupimi që unë thot që më përmëndët pak më përpara, besoj që është i humbur. Sepse njerëzit letësojnë kupolën drejtuese, qofë se do ketë frymë, qofë se do ketë ndryshim, në qofë se do përfaqësoj aspiratat e tyre. Po. Në këtë rast unë nuk shikoj ndryshim. Dhe përsa i përket asaj që ai do bëj me kundërshtarët e tij, ne realisht do na duhet të lehtësojmë, sepse unë kam parë që ata nuk kanë qenë shumë agresiv mbas fitores të Zotit Basha. Është një shenjë mirë në qopë sa i do i lëri dhe ata do kontribojnë, për shumë Zoti Kadili është një njohës shumë i mirë i strukturës Partisë Demokratike,
e meriton që të japi kontribut, po të të japi një mundësi që të bëj më shumë. Kërkon hapësirë për manifestin e ti të avënë zbatim, për ngritin e partisë demokratike, hapjen e saj? Ka një problem. Duhet i bëj këto? Ka një problem që... Bashë, apranimet, po. Po, ka një problem që manifestin gjithmonë e përfaqëson njëri, po e mbështet një grupim. Po. Ju e keni parë me zonjën Haxhi që u propozua, u mundua të shpalosë idetë e saj, por ky grupimi për Partinë Demokratike është gjithmonë më i zbet, përveç disa akuzave shumë të themi, më shumë përkëdhelëse ndaj Zotit Basha. Në momentin që zonja Haxhi kishte nevojë për një mbështetje dhe një suport shumë të fortë, po, kjo nuk ndodhi. Për mos thënë pastaj për Zotin Shehi që luftoi kreti vetëm dhe mundua për herë të parë të nxirë të idenë e rishikimit të pozicionit të Zotit Berisha, po, që ishte shumë revolucionare për Partinë Demokratike dhe qasjen tjetër. Unë mendoj që Zotit Basha në bas ditës së shtunë dështri fuqinë e tij në të gjithë Partinë Demokratike dhe Partia Demokratike do jetë ashtu si Partia Socialiste, do jenë parti të dy emrave. Rama dhe Bashë, Rama të kryetarëve të tyre. Dhe si mbetet kryetarokracia, më vonë fund si vendimarrje. Dhe ka ardhur koha dhe njerëzit që janë afër këtyre partive, në qoftë se keni vënë re me kujtesë, kërkojnë një takim tjetër të dy këtyre dhe kjo është shumë shqetësuese për publikun. Po. Sepse takimi 17 majit ka përcjell të demokraci që ka përcjell. Dhe solli të marrëveshje që solli dhe që dhe një marrëveshje re, unë nuk besoj që do bëjë ndryshime shumë të mëdha për vendin tonë. Është koha që në shtator, që unë mendoj dohet koha që Zoti Berisha do ketë shumë probleme me Zotin Basha, sepse Zoti Basha me këtë fuqi shumë të madhe që po merr, besoj një nga goditjet kryesore do japi Zotit Berisha, sepse ai e pengon për hir të vërtetës me hijen, me staturën e vet dhe me fuqinë e vet politike që është zbehur për hir të vërtetës, të mendohet grupimet e reja politike të fillojnë të mendojnë që në shtatorin e vitit e këtij viti po? Për ndryshime. E para duke treguar realisht se çfarë do përfaqësojnë. Sepse ju keni parë shumica e shqiptarëve që jenë veten krejtësisht pa përfaqësuar, qoftë nga PD-ja, qoftë nga PS-ja. E qartë. Mirë, zotë Antoni, faleminderit që ishit i pranishëm në Studio Live dhe tham shumë çka edhe për të reshikuesin tonë.